Tunga Tieta, Bien Bell. Ah, pá, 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 pá. Zemra, se graças para um boot. Percy de Bolli. Pouco não acha, mas não precisa. Me ri, dorme, dor, coco de chum. Panheiro, pá, para përshëndet dikon të vetin në koqëore hiq. Përshëndes një shok temin, shok shpirtin, Fuatin, për ndryshe, Studio Fukin. Më vëlla, ku mis mos i marë zizër, pra një mui, një ondër, një për zizër. Never bien bien. Tu hes. Po kom të ngulshin tokë dy shushu shushu. Sugon e përhon. E dira që mundër, thësha e zëtë bërë shgondër. E dira që mundër, të thësha nash. Kur sa hati zërrrrrr në shpi, moja që mil, që t'jall me shkum për tomel, me pritë në rand, e ta se të dreshe qofën, dhe mërë në shesha sytë dhe herë. Me pa ondër, pa dihava, shkoj ondër. Vetë mu pjekën kry, vishë më shkun zizat. Shka me bo, një faka, që e kom gjakin e omër si të zhabës, e më dojnë tënë, ta se edhe telefonin. Alo, a nej, kënej, për kështu, për ashtu, vishë du më shku, thash në zizat du më ardhë, jo se s'ki vizë. Thash po ka shqiptarme që kanë gjithë me zizranë. O është një farë, Mr. Pascal i këtu, që kënd ka qef e bjenë, një dërdukitje për tonë. Kënë shku pa tje une, ku më shku, ku shtërën, Malsia Rejsen, Rëgjepë Rostem Alijaj. Mirë bëllë, bërmi pagu për letin, unë shtynja ta shtynja, unë shtynja ta shtynja, s'ka nevojnë ma shtynjë dyherë, për të parë një shtynjë dorën gjepë. Pa parë hishën zizërë, për e rëdha këtu, organizatorët më të fortë, organizatorët më i fortë që shtrajnë se 100 vetëm kanë thonë pëtashej garancionin, që e garancionin? Që 8 vjetë, i vetëmi ma qoj gani Turkaj. Pa ju kënjoshe ma, unë i këmë pas qef më të mardë, ku i në zonën, se kur ju, me parti politike, lidhe demokratike, më qitën, jo që më qitën, Njërë shë me forë, nëjë sanë ma këshin një njëtin, edhe mu abetin pa nëjsh pak, unë e pak, ati, që shë dini ju, kom qef mi nëjsh, dhe shë në sështë të vërtet. Kërë njështë nëjë, rime me së rrej! Në qëtër, hinë parti qëtër, hinë kitë parti, dilin atë parti, 7 parti në drova. Kërë kënë së mujtë Amazon vanë, vetë të më kape i fari njëti, qëshmër, unë me metë pa parti, e vërmova i parti politikë në temën. Partia ma fort, a shtash për shtasho, ju kufto, ftonve! A, me bomi po, Gjaku, që shpresin e në randë dhe une, në gjashtë në sabat. Ma shumë randë dhe une, mi marri brezat, se kënoj për tomin, e për sot. Po, parti i mirë, parti i teme, kushtë do me hi? Duhet mi plësut dhe kushte. A, ty s'ka të lufar me hi, së gënë për parti t'ju, ja, ja. Duhet më koni rrunë. I në reqen, o, më kënë ham kështu, ham kështu, më sot presa kisa dyher me Ivan, partia ma mira, parti teme, me ma e të thik, ja, thik, kur qysh, me lëftu marmish, kur qysh hish, unë mësh, më kënë nervoz, je nervoz, me nej vla, me nej djaldajës, djaldajës, im shra boks, karri, kry, Gastare, kërin, ku zhjon? Këshili pajtimit, pajtojnë fil. Kini qef mi di qërë partije? Partija Rancave dhe Tucanave. Kryetarja muna. Për më rrej. Për i vëmën gjumër. Ku zhjon së rrejnë ju në për partit juja? Për më vjej njëtë më rrejt ju më shumë se unit. Për më tutë. Për i vëftofit të nëve. Bam me poshtë atje poshtë, shka për pëngjera kësaj poshtë. Mu të daj kush me vetë pëse këseve, ma banë kërstimin. Po mu gjysa në falet, se ka të zëjt drejt.
Kur në për partit ju e ndo, zemën sa të pulës prujën së qëroni, si këmën si në ple, fjallë si dë mushi punë si kërkushi, që këni qef ju, kushtë ka qef, në Gjermëni, në Kosovë, kandidat të parti, për së përkom në libre, zemën, që këni qef, ka të dilni, e këni liber në aty, emin, bëjemi, një për parësi e këni, 3% shënë të unës e këni, yeah! Kushtë dënë, kushtë ka qef? Për jo shoshin një nëzepa, që kënë nëzet, kërë më kujtohet, vera, tash vera, shkojmë në përpushime, e kom një shok në Gjakov, vjetë, kisha qef më shku në derë, por e s'kisha, me i penzion, ma shoj zoti, një akrabo, ta shumil, ta për kishë qef mërë një qinë, e kom një vanë, ta shë një vanë, në Gjakov më në dhonë, gishtin të ngrejim dorën, ta shë qimër me si kia 5 vena, 6-ta, Ta jo për zonë të në vishivan, tha jem ngusht. Po sa ma ngusht, ta shmashtirë, na kem qef ngusht. 14 vetë në kombi, kombi për 8 vetë. Shkum në qinë. Shdrypem në qinë. Kurim shdryp. Apa, apa, apa. Gjysa Kosovës në qinë. 1 milion vetë. Për qërë shabë e thëmë. Për si di balit, një kemi faj. Ju për nacioni pare. Mërzia juj. Shka me po për ju. Pi thejmë qafën ka i mujtë ditë në qinë. Po ju nuk e dini, shka pe hekim nga për ju. A të shetë më thonë një mujtë ditë me shpinë në tili më majtë. Ka dhe për ju fatë të në zvitëm. Neshtë më si po e dhe juve me i vaj, se dhe ju funi për neshtë ashtu. Dole janë plashë, plashë të malë. Komën s'kishe ku mi qitë. Yeah. Heska së kërë në përvo. Një komë hëmë, një komë atje. Me s'na shkeli në e komë. Shqiptarë, gjakën zë, qodë, pjenë, shanë. Se me po fësatë. Edhe unë e jurë, këtë bona në vërë, dalë difit, kajtë. Tu hisë, tu hisë. Kërë ku mi së unë. Zotit qafë të asëfë, marë zotit vërofë. Shka u bomër. U këtheva, pishoj kryjë. Dajagim. O, mara zotit jekë të cëmë sakatove. Krytë atje. Ishë hinë zalë kështu. Thash ku ki pamër krytë kom 17 metra lërgë atje. O, mara cëmë sakatove. Tha, pushka ki, vlo. Smut, mara jom. Po, kur smune, mërë si ka diovë që të pashë në Gjakov, pashë të kërcimova, pushka gjetë mërë vlo. Smut, mara jom, moti kom i letë. Më dhimë. Tha, po, qëfaj ljetë më qysha? O, bre, që amin një fardhinte. Pa e njësë të majë të ishtave, pa më shonë femër, pa në gjithë të dejtë e guni, pa nale adhinta. U pa të merë tërthuar, e në gjithë shpinës, pa mana për tokë. Krejtë rajke dhe egim. Vishë më së më punju atje, balasër. Uet të kësh hapë sy dhe egim që i ka shgratë uja në plashtë të këshyrë. Ta shmirë që kësë mua e jote, anë shushtu me këshyrë gra? E shka pa më dalim këto për asyve, pëse pa më dalim për mas. Ka ku me këshyrë unë, pësë një përshka jonë, në dishmirë me këshyrë. Ta shë, pu grune, a ki marë këtu ti më plasha, ja? O, mara shka pa vim gruja me më plasha, pëse zara të paska gra pak tua, mi marë grunë detë, së ku me që u drunë malë me shqitë, gra paska bolë. Ta shë, është apë thëmë? Pa marë grunë. Edhe ti, shikuruna, e këta shirë, në ditë, në plosh, një Evropë s'ka me himi. Në t'i shke, këput mara qafën ti me gjithë Evropë, pëse zara pak i në shku në Evropa? Ata që i në shku, pinionit 100 hisë, u bovshë në të tefshë në peta konë. Kur të më shku në Evropë në të shkonë, unë të më najtë balacarë në njëllë grone, bastone, në t'i shka bënë që milë. Hetë se më ki bot gjak se më ki zonë dilën se më pasho kur gjonë. Këpot qafën edhe ti, hetë. I ka vidoj së akim, në promje, fladë, dullu më shëtit, 45 muzika i ngonë në 100 vjetë. Kun nga të atë matë mirë në Kosovë që i ngonë me andje, shpirë ti takë në bënë për ta. Kretë kun nga të atë të Kosovës në 100. Vishën plashtë madhe, 13 muzika. Gjatëja drejtë, muzik, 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 muzik. Në 14 vetë, njoni domingu këto, qetëri ato, qetëri ato, jo këto, jo këto. Ka më shku më vlo. Të bëhë sopë,
me hinë kafe, një Coca-Cola, 3 mark, një birë, 3 mark. A i vishë djallë jam, 7 Coca-Cola i pike. E sapis ma qitke, kisha marrë parë vishë më hongër me pi, shka me bo, tek me bo. Interesant, në këtë partim teme që jëmë, kur du me mundu të shka, një një vëjtore, 5 minuta më vinë ma, nuk e dija për jërës, apse a. Hina, dola, u këfila. Menova, dishka mirë. Thash, hajdi me mu, kun, qysh, tek, esni me mu. Hypni në kombi, 14 vetë në kombi. Ju blevat, 14 Coca-Cola, jemenka. Shkum kryta atje, ku filloj ki muzika par. Qeli, thash, gjomat e kombit, dhe zë kombin, shtinin të paren, thash, mësi jep gazish, kina mingu 13 muzika, me kaj Coca-Cola, qysh, tek, bëll, edhe jemi sërtë ku të bona nervos. Qeni gjomat e kombit, qeni Coca-Cola, hajtë gëzuar. Filloj muzika por. Thank you.
ngumëtrimët muzika. Faleminderit njoni, faleminderit shetri. Njoni më tha, që mi duhet më shtindi i bët gënizit. Që shpë kujtuash kështu, ta shka nevoj. Ju më su ku në misë. Unë i më konë për parën ljuft, ju se manin mamë. Ku i më konë ljuft? 40 vetë, një orë dëshim. Unë a isha thelvin aty në Livorë t'ju epsha. Shdo për mbikombit, të plasha vogël. Ishim po qullë, shtu pahit. 5 metra, ma ta nëj, me mojën, të afru. Një muzikë, hello? Aha, arabisht. Jo, është, jo, sështë. Arabisht. Mi disë të qinit. Vala! Vala kalam! Merhaba, muslim! Vakam, arazola! Vala! Drani sawa, çifteli, shote kalit! Wala na na mustafi wala na na wakhabi wala na na Arabisht, i dhash mojësën, nuk të thëtë të treqë i qafën. Tu fëdhik me 3 metra. Kur të një që të muzikë. Kompën nga në shumë. Muzikë dhe në shmejë. U aprova. Me mojënë, e zungu. Jem 3, qika 3. Shkohu kohë në shumë. Që pëkojnë, shka kanë kështu? Ta shmoj, më shingut, si janë ka vujt pra të dhe. Pes metra më këtëj, të afru, një muzik, më ka kënjo shpirti, si një mam shkun lët, dhe kushtot e keqe, gjallni lo, njashin lo, për jenë gusht, shka kënë lo. Një dashnore kam pas Masa senja pesa gjasht So pes dhe psa paka I qova si për me kërku Të mirat A dhe moj dashni Pa të qitë qi Pa të shko në rinjë Ja të kërë në veqa Ja e mërë Yeah, but it's good to see. Yeah, but it's good to see. Yeah, but it's good to see.
Yeah.